duket se në fakt fushata, pavarësisht se jo zyrtarisht, ka filluar dhe parashikohet të jetë e ashpër edhe në ditët në vim, por janë disa detaje që bien me njëherë në sy lidur me këto dalje publike të kandidatëve në këto zgjedhje të 25 prillit, e një prej tyre është pikërisht logoja e Partisë Socialiste që në vite të ndryshme ka ndryshuar, dhe si, nëse do të ndaleshim në vitin 2013, kemi parë edhe logo dhe slogan me rilindje. Pra 2013 është konsideruar nga Partia Socialiste viti i ndryshimit, dhe sërish në zgjedhjet e vitit 2017 kanë qënë të njëjtat ngjyra si në vitin 2013, por duke ju rikthyer disi simbole që ka pasur më herët pra Partia Socialiste, por nëse do të shohim edhe daljet publike të Kryeministrit Edi Rama për para se të bëheshin publik emrat që janë të përfshirë në listat e kandidatve për deputet, nëse do të ndimon të regjia edhe me grafikun tjetër, do të shikonim disa foto, ku ai paraqitet pikërisht me logon e vjetër të Partisë Socialiste, pra duke ju kthyer edhe një herë kësaj logo që është me një trëndafil të kuq, me dorën roz dhe me gjithashtu edhe me një rreth të gjelbër.